Kthehemi pak te Blerando dhe ti tregojmë për emrin e nipit. Do ta dish se si e kanë emruar. T'lutem. Një emër shumë të bukur. Djali quhet Mael. Exact. Hey. Hey, dini vetëm një sen se po ke shumë emocionuar, edhe veçja rova motrës, po burri motrës e kam shumë shok të ngushtë, tepër jam shumë i falendëruar okay. Që një atë person, edhe du shumë Flori dhe ty urime që ka lind djali, edhe urime momit të babit që jeni bë gjysh e bab gjysh për herë të parë, edhe prindit Florit, edhe juve urime. Faleminderit.